A është mundur vërtet që Gjermania të jetë një lloj parajse për krimin e organizuar dhe pastrimin e parave? Një prej kritikave më të shpeshta që dëgjohen ndaj Kosovës, ndaj Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe të gjitha vendeve të tjera të Ballkanit Perëndimor, në veçanti është luftimi i krimit të organizuar. Pra, si qendron puna me krimin e organizuar në vetë Gjermani? Vitin e kaluar në një video, nëse ju kujtohet, ju kam njoftuar se në Gjermani është rritur numri i bandave kriminale dhe se por fatë të keqë në mesin e këtyre bandave një rol të rëndësishëm luajnë edhe bandat shqiptarët e cilat janë ndër më të njohurat në Gjermani, por kuptohet bandat gjermane janë edhe më të njohurat. Por sot do të shikojmë pak se si qëndron puna me pastrimin e parave të pista në Gjermani. E t'ju të drejtën, në hulumtimin e kësaj teme jam befasuar jashtë zakonisht shumë edhe vet, sepse Gjermania konsiderohet si një lloj parajse për pastruesit e parave prej shumë çarqeve të ndryshme. Në Gjermani, si edhe në asnjë vend tjetër, nuk ka të dhe të sakta kuptohet se sa para pastrohe në vetë. Por, në disa vlerësime serioze që i kanë publikuar edhe mediat publike në Gjermani, ndërto edhe televizioni i parë Gjerman Arë Dëtë, supozohet se në këtë vend pra gjdo vit pastrohe në rreth 100 miljard euro, që është rreth 1 e 4 e bugjetit vjetor të Gjermanisë. Ka të shumë para, Gjermania shpenzon për shambullë, në nivel vjetor e kam fjalën për infrastrukturën, për arsimin dhe për mbrojtjen. Ndaj edhe mund ta bëni këtë lloj krahasimi se sa vërtet janë këto para. Kjo shifër tingëllon vërtet astronomike sepse 100 miliard euro janë jashtëzakonisht shumë para edhe për Gjermaninë që ka një prej ekonomive më të fuqishme në botë. Po ku pastrohen më së shumti këto para? Ekspertët gjermanë thonë se më së shumë ti para pastrohe në blerin me para të gatsh me koptohet, pra me para kesh në dorë të makinave, pastaj në blerin e imobiljeve, pra shtëpive dhe banesave, si dhe në blerin e stolive. E një pjesë të madhe të fajt, këtu e kanë edhe vetë autoritetet gjermana, sepse para rreth 5 vitësh jetuesia për pastrimin e parave, ka kaluar në duart e një shërbimi që quhet Financial Intelligence Unit. Pra, kjo është një loj shërbimi i specializuar që si pas disa borimeve akoma nuk ka, e ka futur në kontrol këtë proces, pra në kontrol të pjotër fjale. Problemet të mëdha eksistojnë edhe në koordinimin mes autoriteteve dhe shërbimeve të ndryshme që e bënë Gjermanin pra si një loj parajse për pastrimin e parave. Problemet të këtë me siguri që kanë edhe shumë vendet të tjera demokratike, e kanë fjallën pra për vendet e europiane, por ajo që e favorizon këtë fenomen në Gjermani është fakti që në këtë vend ka tepër para kesh në qërkullim. Në Gjermani mund të bëhen madje edhe investimet të mdha me para në dorë, me para kesh, për të cilët ndonjëherë edhe nuk dihet origjina. Një ekspert shpjegon për shembull se ka raste kur personat futen me një valigje parash në një kazino, me këto para blekjen qipa, shpenzohet vetëm një qip, ndërsa në fund personi shkon prap në ark dhe i kthen qipat në para. Dhe në këtë mënyrë pastrohen para. Një form tjetër është se personat thjesht shkojnë dhe blej një makinë prej 80.000 apo 100.000 euro e më shumë dhe e paguajnë me para në dorë, ndërko që asë kush nuk e di se prej nga kanë ardhur këto parak. Këto janë pra shpjegimet e ekspertëve, sepse personalisht nuk kam të për eksperiencë në Apo shkojnë me dhe me, me para në dorë blenjë një banesë. Organizata Transparency International për shumë më blerëson se vetëm në blerën e shtëpive dhe të imobiljeve në vetë pastrohen me miljarda e miljarda euro për të cilat nuk dihet se ku e ka në originën. Sektori i shtëpive, i banesave dhe imobiljeve në përgjësi, pra në Gjermani është një sektor jashtë zakonesht i ma, sepse vetëm kësë sektor ka një vlerë prej rreth 15 bilion euro, pra këtu e në vlerësimet e autoriteteve. E shumë shpesh, vetë vlerësit nuk paracitën farë me rastin e pagjeseve, por këtë e bëjnë të tjirët në emërët të tjirët. E shumë vlerët të imobiljeve bëhen pikërisht në bashkëpunim mes strukturave të ndryshme të krimit të organizuar, të paktën kështu thuhet në një raport të mediave publike. Ministria e Financave ka paraqitur vitin e kaluar edhe një raport ku thuhet se fenomeni i krimit të organizuar duhet të luftohet shumë ashpër e një prej masave që mund dhe duhet të jetë si pas kësaj ministeri e prasht kufizimi i pakesave me para kesh. Gjisa politikanë propozojnë që pagesat me para në dorë të kufizohen në mësë shumëti 10.000 euro kufizimet të tila ka dhe në vendet të tjera, pra nuk janë do njërësi, sepse kufizimet të tila ka në Itali, ku egzistojnë kufizimet e pagesave me para në dorë deri në 5.000 euro. Në Greqi, për shambu, me para kesh mund të paguhet deri në 500 euro, ndërsa në Francë dhe në Spajnë deri në 1.000 euro. Kufizimet të tila egzistojnë pra në shumë vende, e tani po flitet edhe në Gjermani për futjen e këtyre kufizimeve. Por deri tani këto janë vetëm propozime, ndërsa fakti mbetet. Sipas këtyre vlerësimeve pranë në Gjermani gjatë një viti pastrohen rreth 100 miliard euro, për të cilat pra nuk dihet sakt se ku e kanë e originën e kjo është vërtet një shumë jashtëzakonisht e lartë edhe për një vend ku në qarkullim ka jashtëzakonisht shumë para. Po ju më shtëdashu. Çfarë mendoni? A duhet të ketë këtë lloj kufizimi për pagesa në Gjermani pra me para në dorë apo mendoni se kështu siç është është mirë? Nëse doani mund të më shkruani pra këtu dhe mund të bisedojmë së bashku, ndërsa unë ju falenderoj shumë për vëmendjen dhe mirupafshim në video të tjera dhe mos harroni. Ne do ta trajtojmë çdo fenomen të rëndësishëm për publikun tonë, pavarësisht se a i pëlqen dikujt apo jo. Faleminderit që jeni me mua dhe mirupafshim.